sipas kurrikulës, fusha e arteve, respektivisht edukata muzikore si lënd mësimore, është e përbërë nga 4 komponentet e përgjithshme që janë të shtrira në gjithë sistemin arsimor nga klasa përgatitore e deri te klasa e 12, e që janë të ndërlidhura me njëra tjetrën brenda ciklit një mujor. Këto komponente janë krimtaria dhe performanca artistike, gjuha dhe komunikimi artistik, muzika dhe shoqëria, çmuarja dhe vlerësimi estetiko-artistik. Si të tilla, janë trajtuar edhe në librat përkohëse, nga 4 orë në muaj apo 1 orë në javë, se cila prej tyre do të realizohet në orë të veçanta. Nga këto komponente kryesore që janë të shtrira në të gjithë vertikalin e sistemit arsimor, rrjedhin pasaj edhe rezultatet e fushës, ose rezultatet për lëndët dhe kompetencat kryesore. Varësisht nga niveli arsimor, këto 4 veprimtari mund të ndërrojnë radhitjen prej orës në orë, por gjithsesi, kombinimi i tyre është i domosdoshëm për të ofruar një edukim muzikor të mirëfillt dhe të plotë. Në librat e klasës 3 dhe klasës 8 janë ndërlidhur në mënyrë të natyrshme komponentet kryesore me temat muzikore. Duke e ditur që në klasën e 8 mësimdhënësit janë më të profilizuar dhe më kompetent për lëndën, atëherë unë do të fokusohem më tepër të elaboroj më tepër librin e klasës së 3 në mënyrë që t'ua bëj më të qartë për mbajtjen e librit. Për shembull, tek libri i klasës së 3, a rëndom java e parë ose ora e parë fillon me komponentën krijojmë dhe luajmë në instrumente. Në kuadër të kësaj komponente përfshihet këndimi i këngëve, shoqërimi i këndimit apo përdorimi i instrumenteve muzikore të përshtatshme për nxënësit, qoftë nga seti instrumenteve të orfit, instrumente ritmike apo instrumente melodike, ose edhe instrumente të krijuara ose të konstruktuara nga vetë nxënësi së bashku me mësimdhënësit. Pra, në secilin muaj ne do të mësojmë këngë të re, çka do të thotë në kuadër të një viti shkollor ne do të mësojmë 10 këngë të cilat përshtaten me kërkesat programore dhe me specifikat të ndryshme. Për shembull, ta zëmë, në muajin tetor punohet kënga Shiu dhe Ylberi, që i përshtatet natyrës së stinës dhe kohës. Në muajin nëntor punohet kënga për flamurin, që ndërlidhet me festën e flamurit. Pastaj, në dhjetor, këngë festive që lidhen me festat e fund vitit. Në muajin janar, kënga për borën, tërsa në muajin shkurt, me që është edhe festa e pavarësisë së Kosovës, e këngë e kushtuar vendit tim. Dërsa në muajin mars, kënga e cila ndërlidhet me festën e nënës apo me festën e mësuesit. E kështu me radhë, kënga për drunjët dhe kënga muzika në bashkon, me që është në muajnë maje dhe festa e Evropës, dhe në muajnë qëshor, me që fëmijet ose nxënësit kalojnë në pushimet verore për kënga e verë. Këngët, përveç që janë krijime originale, janë të përshtatshme për moshën e nxënësve, qoftë në aspektin muzikor, qoftë në aspektin përmbajtësor, gjithashtu ishtë kushtuar vëmendje aspekti didaktik të këngëve, mundësive interpretuese dhe mundësive përjetuese të nxënësve. Përveç tjerash, të gjitha këngët e klasës së 3 janë incizuar në studio profesionale muzikore dhe shembujt e tyre janë bashkangjitur në librin digital dhe kjo do t'ua lehtësojë në masë të madhe punën e mësimdhënësve, të cilët për arsye të ndryshme, qoftë profesionale ose a defekteve tjera, nuk mund t'i realizojnë ose t'i këndojnë këngët. E në anën tjetër, nxënësit përveç se do të mësojnë këngët, edhe ora do të bëhet më tërheqëse për ta. Këto këngë do t'i mundësojnë nxënësve të zhvillojnë potencialin e tyre muzikor dhe të gjithëmbashëm. Do t'a zhvillojnë më tepër veshin muzikor, qoftë në aspektin ritmik, melodik, harmonik, të mbamendjes muzikore e tjera. Gjithashtu në liber janë vendosur edhe partet muzikore të këngëve,
ilustrimet ndryshme, si dhe kolona ku nxënësit shprehin për jetimet e tyre individuale se si janë ndjerë gjatë këndimit. Për dallim nga klasa e tretë që këngët janë krijime origjinale dhe me kërkesa më të vogla muzikore dhe përmbajtësore, tek klasa e tetë këngët janë më të dëgjuara më parë dhe janë shumë të njohura për publikun e gjerë. Ato kanë kërkesa më të avancuara muzikore, si në ritëm, melodi, harmoni, në dinamik, në form e tjera. Te klasa e 8, kërkohet nga mësimdhënësit lëndor që në bashkëpunim me nxënësit të shoqërojnë këngët me instrumente të ndryshme. Në anën tjetër, nxënësit, me ndihmën e pajisjeve teknologjike, do të interpretojnë këngë të ndryshme edhe në versionin karaoke të shoqëruara me backgroundin muzikor. Në librin digital janë dhënë shembujt për dëgjim të këngëve përkohëse. Tek veprimtaria luajmë dhe mësojmë. Në këtë lloj të orës, nxënësit njihen me elemente të gjuhës muzikore, si ritmin, melodinë, ngjyrën, dinamikën, formën e të tjera. Njësitë të ndryshme muzikore që janë në libër, për shembull, tingujt kanë gjatësi të ndryshme ose forcë të ndryshme, marshojmë si ushtarë dhe numrojmë në 2 ose numrojmë në 4 lëvizje ose pushimet muzikore, të gjitha këto njësi realizohen përmes aktiviteteve dhe lojrave të ndryshme, ku nxënësit fillimisht i përjetojnë konceptet, pastaj shkojnë nga njoja e vetëdijshme e tyre. Në kuadër të njësive mësimore janë dhënë edhe rubrikat e veçanta, ku janë dhënë shpjegime teorike, por gjithnjë duke pasur kujdesin e shtuar që nxënësit mos t'i ngarkojnë me informacione të tepërta dhe monotone, por njohuri të reja të cilat do t'i fitojnë më tepër përmes aktiviteteve, përmes lojrave të cilat janë më atraktive dhe i mbajnë mend më lehtë. Po ashtu, në shumë raste, në liber janë dhënë ilustrime të ndryshme, figura, kolona, fotografi e tjera, ku kërkohet nga nxënësit që të plotësojnë detyrat që ndërlidhen me temën përkohëse dhe nxisin a të shprehurit e nxënësve. Te klasa e 8, në këtë tip të orës, kërkesat janë shumë më të avancuara, sepse nxënësve u jepen informacione të bollshme teorike, qoftë për periudhat e ndryshme stilistike, kompozitorët, format muzikore dhe vazhdimisht nxiten për debat dhe ju jepen detyra për punë të pavarur, të cilat pastaj do t'i prezantojnë në klasë. Në këtë lloj të orës mësimore, dëgjohen vepra nga krijimtaria botërore dhe shqiptare, ku përmes dëgjimit të shembujve muzikor, nxënësit mësojnë për llojet, për zhanret, stilet, periudhat e muzikës dhe përmbrenda çdo periudhe veçohet ndonjë karakteristikë saj. Instrumentet, formacionet, krijuesit e ndryshëm ose kompozitorët, kryeveprat dhe performuesit apo institucionet muzikore. Në libër janë dhënë shembuj të shumtë muzikor nga zhanre dhe stile të ndryshme, të cilat janë përzgjedhur me kujdes të shtuar dhe i përshtaten moshës së nxënësve dhe kanë vlera të larta artistike. Shembuj të tillë do t'ju ndihmojnë nxënësve që të zhvillohen qoftë në aspektin muzikor dhe aty të gjithëmbashëm. Si dhe në anën tjetër, do të kontribuojnë që nxënësit ta zhvillojnë ose ta kultivojnë shijen e tyre muzikore. Aq më tepër, në kohën në të cilën po jetojmë, a kur fëmijët zhyten ose lundrojnë në internet dhe i qasen muzikës me vlera të dyshimta, e në anën tjetër, mediat tona ofrojnë muzikë me vlera të dyshimta, atëherë mbetet obligim profesional dhe moral i mësimdhënësve që nxënësve t'i ofrojnë muzikë me vlera të mirëfillta artistike. Librat e klasës së 8 dhe klasës së 3, mësimdhënësit me shumë lehtësi mund t'i ofrojnë nxënësve shembuj të duhur të cilët janë të disponueshëm në librin digital. Përpos që shembujt janë të shumë të në numër, janë të ndarë për secilin muaj, madje edhe për secilin orëve që veç. Shembujt gjithashtu kanë një lidhshmëri të natyrshme në mes të veprimtarive muzikore. Qoftë ajo, këndojmë, luajmë dhe mësojmë, dëgjojmë, apo vlerësojmë dhe çmojmë. Gjithashtu,
Në liber janë dhënë edhe rubrika me aktivitetet të ndryshme përmes të cilave nxënësit shprehin përshtypjet e tyre individuale se si u ndjen gjatë dëgjimit të veprave muzikore. Dallojnë llojet të ndryshme të muzikës, instrumenteve të ndryshme muzikore, formacionet të ndryshme muzikore, interpret të ndryshme, zhanre, stile, format të ndryshme muzikore e tjera. Tek klasa e 8, tek ky lloj i orës mësimore, mësimdhënësit kanë në dispozicion të ofrojnë shembuj të shumët për dëgjem. Ambi 160 shembuj muzikor të cilët ndërlidhen në mes të veprimtarive muzikore. Tek veprimtaria, çmojmë dhe vlerësojmë në këtë lloj të orës. Nxënësit përmes dëgjimit të veprave muzikore i nxisim që të çmojnë dhe të vlerësojnë vepra konkrete, krijues, ngjarje e të tjera, duke u shprehur me forma të ndryshme të shprehurit. Nxënësit pasurojnë njohuritë e tyre në aspektet të ndryshme krijuese muzikore dhe aftësojnë të vlerësojnë aktivitetin e tyre dhe të tjerëve. Në liber janë vënë aktivitete, rubrika, ilustrime të ndryshme që nxisin nxënësit të shprehin përshtypjet e tyre individuale, qoftë me esej, poezi, interpretim, vallëzim e tjera. Gjithashtu janë dhënë lojra të ndryshme përmes së cilës nxënësit nxiten për vlerësimin e tyre individual dhe të shokëve dhe shoqeve. Tek klasa e 8, tek ky lloj i orës i jepet hapësirë më e madhe nxënësve që vetë të vlerësojnë këndimin, luajtjen, krijimin, por edhe veprat dhe ngjarjet e tjera muzikore. Ata vlerësojnë shokët, shoqet e tyre. Sado që komponentët ose veprimtarit muzikore si pas kurikules, por edhe ashtu i kemi trajtuar në libër dhe janë të ndara, ato gjithësësi janë shumë të integruara ose të ndërlidhura në mes veti. Për shembull, këndimi është i pranishëm gjithkund, jo vetëm aty ku këndojmë, sepse këndimin mund ta shfrytëzojmë edhe tek dëgjimi, edhe tek çmuarja dhe vlerësimi, ose dëgjojmë dhe mësojmë. Veprat mund t'i dëgjojmë edhe tek pjesa e këndimit, edhe tek pjesa ku luajmë dhe mësojmë, edhe tek pjesa dëgjojmë, edhe tek pjesa çmojmë dhe vlerësojmë. Krejt në fund, dua të shtoj që librave bazë janë shtuar edhe fletoret e punës për librat përkatëse, e gjithashtu edhe librat e mësuesit. Në librat e mësuesit janë dhënë në mënyrë të detajuar mënyrat dhe metodat e punës se si duhet të punojnë me nxënës. Por ne gjithashtu kemi menduar që mësuesit janë të lirë të zgjedhin se çfarë dëshirojnë ata, mund të zëvendësojnë, mund të plotësojnë, mund të shtojnë shembuj sipas nevojave dhe kërkesave programore. Librat përkatëse në formën digjitale do t'i gjeni në faqen elektronike të Albas. Suksese të gjithë mësimdhënësve. Shëndet.